Përshëndetje e nëzënës, unë jam mësuesja Suzana Gjemajli. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e matematikës. Njësia mësimore është pandryshueshmëria e shumës. E libri Matematika 5 dhe Julius t'i japni ato në faqe 66. Ti merni lapsat, komat, mjetet e punës dhe të fillojmë së bashku. Jemi gati? Pra si që thash edhe në fillim të orës, sot do të mësojmë për pandryshueshmërinë e shumës. Detyra 1. E keni hapur librat? Fillojmë. Detyra 1 është të njësojmë shumën. Kemi numrin 3568 plus 6432. 8 plus 2 barazim me 10, 0 e 1 në mend. 1 në mend plus 6, 7 plus 3, 10. 0 e 1 në mend. 1 plus 5, 6 plus 4, 10, 0, 1 në mend. 1 në mend plus 3, 4 plus 6, barazim me 10. Pra, 3568 plus 6432 është e barabart me 10.000. Të shohim se çka do të ndodhë me shumën nëse njëri nga mbledhorët rritet, kurse tjetri mbledhor zvogëlohet për të njëjtin numër. Mbledhorin e parë do të arrisim për 432, ndërsa mbledhorin e dytë do të zvoglojmë për 432. Çfarë jo mërmen djenëzënës, a do të ndryshoj shuma? Filoni me logaritje. 3568 plus 432 është e barabart me 4.000. Plus, çfarë jo mërmen dja, sa do të bëjnë 6432 minus 432? Logaritë e nëzënës, sa ju doli? Po, pra, 6.000. 4.000 plus 6.000 është e barabart me, sa? 10.000. Tani, do të bëjmë gjënë tjetër. Mbledhorin e parë do të zvoglojmë për 500, dërsa mbledhorin e dytë do të arrisim për 500. Qëfar ju mërmen, djenëzënës, a do të ndryshojë shuma? Do të vërtetojmë, a do të ndryshoj shuma kur mbledhori parë zvoglohet ndërsa mbledhori dytë rritet. 3568 minus 500 është e barabart me 3068 plus 6432 plus 500 logaritën i nëzënës. Sa ju doli e logaritët? 6932. 3068 plus 6932 është e barabart me sa? Me 10.000. A ndryshoj shumë anëzënës? Jo, nuk ndryshoj. Pra, janë të vërteta barazimet. Pra, këto e kemi tani për kufizimin për pandryshueshmërinë e shumës. A plus B. Pra, dy mbledhorët, njëri A, tjetri B. Mbledhorin e parë e zvoglojmë për një numër C, nërsa mbledhorin e dytë B e rrisim për C. Pra, shuma nuk ndryshon. Të njëjtën gjë, A plus B, mbledhorin e parë e rrisim për numrin e tretë C, nërsa mbledhorin e dytë e zvoglojmë për mbledhorin e tretë C. Me fjalet të tjera, shuma e dy numrave nuk ndryshon nëse njëri nga mbledhorët rritet për një numër, kurse numri tjetër zvogëlohet për atë numër. Ta përsëres edhe një herë nëzënës. Pra kur nuk ndryshon shuma? Shuma dy numrave nuk ndryshon nëse njëri nga mbledhorët rritet për një numër, kurse numri tjetër zvogëlohet për atë numër. Në vazhdim, do të vazhdojmë me detyrat ta vërtetojmë pandryshueshmërinë e shumës. Plotësuat librin nëzënës? Jeni gati për të vazhduar me detyrën dy nëzënës? Vazhdojmë. Duke shndërruar mishin e njërin nga mbledhorët në mishin më të afërt njësojmë shumën. Në libër e keni shembullin, ndërsa detyra tjera do t'i zhvilloni në fletore, ja ku është edhe shenja fletores. Tua shpjegoj pak shembullin, pastaj do të vazhdojmë edhe me detyrat në libër. 78.625 plus 5.975. Mbledhorin e parë do të arrisim për 375, dërsa mbledhorin e dytë do të zvogëlojmë për
375. 78.625 plus 375 është e barabart me 79.000. Pra, e kemi shndëruar mishën e numrit 78.000 në mishë 79.000. Plus 5.975 minus 375 është e barabart me 5.600. 79.000 plus 5.600 është e barabart me 84.600. Pra, në të njëjtën mënyrë, do të zhvillojmë edhe këto detyra tjera. I keni fletore të afër, lapsat, tani do të njësojmë 19.997 plus 15.728. Cili numër do të rëmbullaksojmë? Cilin e kemi më lehtë? Të shohim. Pra, e kemi mbledhorin e parë, e kemi rritë për 3, dërsa mbledhorin e dytë e kemi zvogluar për 3. Që të rëmbullaksojmë një shetë. 19.997 plus 3 është e barabart me 20.000. Plus 15.728 minus 3 është e barabart me 15.725. 20.000 plus 15.725 është e barabart me 35.725. Vazhdojmë me detyrën 2. Numrin 73.864 do të zvoglojmë për 15, dërsa numrin e mbledhorin e dytë 99.985 do të arrisim për 15. 73.864 minus 15 është e barabart me 73.849. 99.985 plus 15 është e barabart me 100.000. Kjo detyrë është lehtë të njësohet. Sa është e barabart në zënës e llogaritët? Këtë mund të llogarisim edhe pa laps me mend. Pra është e barabart me 173.849. Dërsa këto dy detyra tjera, ju duhet t'i zgjidhni vetë në mënyrë të pavarur. Vazhdojmë me detyrën 3. Duke shndëruar qindëshën e njërit nga mbledhorët në qindëshën më të afërt, njësojmë shumën. Tani kemi mi shndëru qindëshët, jo mishët si në detyrën paraprake. Në libër keni dy shemboj, ne pastaj do t'i zhvillojmë edhe dy detyra tjera së bashku. Jeni gati? Duke shndëruar qindëshën e njërit nga mbledhorët në qindëshën më të afërt, njësojmë shumën. Dy shembujt e pari keni edhe në libër, ku mbledhori i parë, në detyrën e parë, 7674, e rrisim për 53, dërsa mbledhorin e dytë e zvogëlojmë me po të njëjtin numër. Fitojmë 7727, plus 2800. Është e barabart me 10527. Tashmë e kemi kuptuar pa ndryshueshmërinë e shumës kur njëri mbledhor rritet dhe mbledhori tjetër zvoglohet, atëherë edhe 7674 plus 2853 është e barabart me 10527. Vazhdojmë me detyrën 2. 42.878 e kemi zvogluar për 44, dërsa mbledhorin e 2, 6.656, e kemi rritë për 44. Kemi fituar 42.834 plus 6.700. Është e barabart me 49.534. Tani nxënës, a duhet ta llogarisim prapë 42.878 plus 6.656? Jo, sepse edhe këtu na vjen në ndihmë pa ndryshueshmëria e shumës. Pra, edhe këto bëjnë 49.534. Tani këto dy detyra do t'i
zhvillojmë së bashku. 39.987 rrisim për 13. Dhe sa tani, mbledhurin e dytë 5.724, do të arrisim apo do të zvoglojmë që të vërtetojmë pa ndryshuar shmërinë. Po pra, do të zvoglojmë për 13. Atëherë fitojmë numrin 40.000 plus 5.711. 40.000 plus 5.711, këte mundemi shpejt llogarisim, na del 45.711. A duhet ta llogarisim edhe njëherë 39.987 plus 5.724? Jo, nuk kemi nevojë ta llogarisim, sepse mbledhori i parë është rrit për 13, ndërsa mbledhori i dytë është zvoglu për 13, atëherë na del shuma e njëjtë, 45.711. Vazhdojmë edhe me detyrën tjetër, 33.865. Çfarë ju merr mendja për sa kemi ndryshuar, për sa kemi zvogluar? Për 55. Atëherë kemi fituar 33.810 plus 4.500. Bledhori parë është zvogluar për 55, dërsa bledhori dytë është rritur për 55. Është e barabart me 38.310. Atëherë edhe 33.865 plus 4.445 është e barabart me 38.310. E kuptuat nxënës? E mbajtët mendre regullën e pandryshuar shmëris? Së shumës, kur njëri mbledhor rritet për një numër dhe mbledhori i dy zvoglot me po të njëti numër, shuma nuk ndryshon. Atëherë nxënës erdhëm te fundi kësaj ore. Detyrë shtëpije keni të punohen detyrat e mbetura në fletore pastaj të plotësohet libri. Mos haroni detyrat e shtëpisë t'i dërgoni te mësuesja e klasës në mënyrë elektronike. Deri në takimin e radhës, miru pafshim!